Përshëndetje kejtve, shqipët e mija, mirë se vini, njerëz, me një video të re, jo horror, jo me një video tjerë, se gjithë goja mu kam mësu me horror, po në shqipe, mo ti, më duket kur s'kena bo, po kur s'kena bo video me kerre, shqipe. Ka koha me bo një video me kerre, me Car Parking, me këtë lojën që është shumë e famshme në telefona, për shembull në iPhone, në Samsunga, që thirret Car Parking. Është, qysh me thonë shqipe, me marr pare, me mi parku kerrët e tjerëve, me bo pare, me ble kerrët e tjerë. Tash, pa unë bërë mos harroni me bo like, subscribe, edhe po him pi këqyrim do kerre, këqyrim i cilin po zgjedhëm me ble, me i bo pare për cilin. Well, let's go! Okej, do me thonë, njëherë për njëherë e kina qëtë kerrin. Që do një, shqipet e mija, qëtë video ka me bon tre pjesë, që doni, që s'doni, më lën. Okej, do me thonë, e kina kerrin tjetër, që është kushton 17.000 euro, prit, e do të me marrë kerr shumë të mirë, bele që kushton deri 100.000 euro. Do me thonë, cilën po keni qef, ose në Mercedes, ose në BMW, për shembull që kjo BMW, amo nuk më pëlqen shumë që kjo është një diçka njëshe, më nuk jam të e di që është çfarë, o. Oh, që ky pas ka kerr i ri, falni, shqipe, pas ka një kerr i ri, që nuk pja di emrin që e ka, po nejse, vazhdojmë na mëjna me ble, me ble, me ble, me ble, me ble, me me marrë qëtë kerr, 200.000 euro, ko ka mo ko ka shtajnë, për sa për fillim e marrë mi qatë nishën që aty, që ke veç pak kumet. Okej, tash e lypmi, do me thonë, na qëtë kerr njëherë, për njëherë kena me ble. Që të BMW. Pa humbër kohë, mos harroni me bo like, subscribe, let's go. Ok, shqipet e mija, si fillim po hina, po lujna pak level mi parku kerrat. Ok, vazhdojna mi parku kerrat mas pari. Ok, tash e kena, ma mirë pe bojna me volant, ma mirë po tham. Ok. Do me thonë edhe po kallëzon. Ok. Do me thonë e ka dhonë 900 euro. Bukur. Ok, këta. Oh, si që ka me bli, që se të kërë nal. Far zhurë me pas ka me shqipet e mija. Se kom parku bash mirë, o bro. Bukur, të këshimi sa pare në kanë met. 1260, okej. Do me thonë tash e kena këtë qëtë Mercedesin. Uuuu. No, okej, kena qitë pak first person. Okej, super. Tash sa po ne ka dhonë 1000, okej, qëtin ato bë pore shumë. Një BMW tjetër, më duket, ose jo, s'ka ka kjo BMW. Drift. Drift, drift. Okej, shqipin, aty do është më shtim mrena. Oh, bro, sa e mirë ka qështu. Bro, veç më shpejt do të më këshy me shtin se a she që aty koha që po na kalon nalt. Okej, qëtu mëjna me parku. Okej, super një, super lojë, pasha zotin, shqipe, më po më pëlqen mu shumë. Dhe si që dhe juve t'ju pëlqy. Okej, kina ba 2640 euro, okej. Jam me dytën. Okej, kena kry edhe qëto. Shqipet e mija, peshty pak videon, dhe sa ti bëj pak pare, po kthehemi apet. Let's go. Okej, shqipet e mija, i kena po 50.000 euro për me ble kerrin, ama kerri është 97.000 euro, gati 100.000, po ku moj ishe me marrë pare edhe kështu të i grau për shembull për qef kerrit. Okej, do me thonë, Na që të kërë e kena, që to në ka jep loja, do me thonë, qëto në ka jep loja. Janë do kutia me pare shqipe në për rrugë, dhe bashkë të di ku më në po konë që kutia. Tash, mujna me shku që ka dhe me këshu një kuti e është. Okej, po shkujna tash. Tash po shkojna shqipet e mija. Okej, këto mujna me qitë first person. Ju sa mirish. Kum pasit këtë lojë edhe ma herët, po nuk më lyke e tash e bona veç sa për video. Okej, mujna me e dhonë shumë mirë. Me thonë flatoron se ju dhe veç pak mos gudna. Do me thonë e hinëm drift shqipet e mija i kina hi drift. Ok, kina hi drift, do me thonë një kërë për mas pat. Mara kam qefën e me dhonë shenjë në për kësi loja. Ok, po vazhdoj. Okej. Shqipet e mia të pumpa benzinit më me pas që si kutia e por janë të kutia gjelbërta me pare. Nuk e di se po më kuptoni gjysa. Çfarë janë? Nuk na dohet kjo. Veç pak do të mënoj që të me këshy situatën. Për mas. Okej, e qismin në rë. Je, qëtu nuk ka qëtu. Të thejmë. Okej, këna me mujt me vazhdu halo, halo, me vazhdu. Do me thonë që to ka që kjo u gjithë ka pasë, ma nuk e di pse s'pas ka tash, ose janë ma tani. Me ne me kop 100 që të radarin, edhe me ne jep pak ma shumë pare. Bro, nuk. Oh, 5000! 5000 ne i dha, 5000 euro. Do me thonë kena 55.000. Bro, nuk jam të e kuptu pse nuk ka. Ok, do me thonë hinëm që këmi. Nuk e di, bro. Ta shqipe të mi e në të hi me një vend ku më në me bo off-road me keva më të po që si pare. është shumë një vend i mirë për me bo off-road, veç ta qasë në. Okej, do me thonë që ku i kena këto pare, që si kutia jam të thonë shqipe. Që si kutia, veç këshëne. Do me thonë 2000 euro me i dha. Nëse i gjeni ata të të që si kuti janë e jep një kërë. Një gift, një dhuratë, okej. Okej, shqipi, në të rritë pak parking, s'po na do një shumë pare, s'po ko që si kuti e gjelbër të janë në për rrugë. Do me thonë, halu se kom bleve që janë të bo kësi. Pare në parking, një parking. Oh. O, që taksi që po deshin, ua, po të thonë. Okej, këna kry. Dhe pak në kam se të 88.000 euro i kena. Me thonë, okej, up, No, okej. Oh. Ah, do të me shti që aty, aha, po, që aty, po shka me shti. Okej. Shumë që ky kiri shumë i madh, as po shef ky vlla, a po shef, nuk po shihet. Ta qes first. Okej, mirë po shihet tash. Po. A me bro, është një pak, një rrugë. Edhe shumë be poshtë i madh vallaj, se s'un po e kontrollon njeri me këta. Do këllëtësh për këtë. Ok, a, shkoj të këtë. Të rikëfrash besoj. Ok, ok. Ok, veç edhe pak më një ditë. O, bro, pasha zotin që kjo lojë ish interesant. Ok. Ok, ok. O, qëto janë shumë të famshme në Amerikë që të tjerët shqipe, që të tamë po që ju tjere. Shumë të mira janë veç pak se për për gabaj. Ok, ok, ok. Nëse edhe pak në kam se gati, gati këna kirin për me marrë. Ok, dhe të me qitëm do këtë jashtë, këtë. Oh, fuck. O, të sa, a dhe qysh për kjo thejet ka të shpejt valla unë ti? Ok, dhe me thonë që të do të me parku, Po bro, a dhe qëta njerëz në vija të bardha me bo mi rrugë, po ta prishin. Më të bona si gjithë. No bro, po pse s'po prishet kur perroki? Të kalu, o, mo, mo, mos ma prish. A si me bon pak me ta prekeja, të përmasi që së shkej, ta prish. O, që po këta Allah për kërë. O, ja, no, no, no. Po bro, a do të rikfes, besë që rikfes, mos do të kanë kitë rikfes. Rikfes do të bo. Hajde. Mos e rrek, mos e rrek, mos e rrek, mos e rrek, okej. As për mos e rrek. Okej, mirë, mirë. Mirë. Okej. Ok, super jena të super, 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 super. Bro, shumë lojë e mirë, kështu amo e neveritshme ti parku kerrat. Po do të pas shumë kujdes, këshërë, ki kujdes do të më pas. Bro, që ta më thot? Avu, bro, që ke me e keqja? Nuk jam të. Ah, po më thot me bo një rikfers kerrin, okej. Pasha zotin, nuk jam të ditë, as ka, oh, kamera në flliqt. Pshusha në lojta pshusha. Ok, shqipet e mija, i kena bo paret, i kena bo paret, i kena bo paret për kerrin e ri. O, mërko, let's go. Ok, komet. Nga thonë e blejta, edhe po do m'ja ndryshon ngjyrën. Hajde që pja bëjna ngjyrën. Pja bojna, hajde ja bojna të bardhë. E ma lezet i ko e bardha. Që edhe këtë përshkruj, këtë përloni slik. Të shkruj, të shkruj, të shkruj, të shkruj, të shkruj. Të shkruj. Veç pak. O L T I K A M 06. Mas mirë ti qështu që? Ah, pidel ka dhe një. Okej, qështu? Nëse fotja shqipe se s'jam interesëm, okej, car parking po më qëtë atë. Shqipe të rinja, veç për provoj kerën, veç për provoj kerën dhe për përfundoj nëse me bollë është kjo video shumë mira. Që të në një pru kësi video ju të bi. Do me thonë shqipe të mija që kjo kere. O, e pasa për mrena shumë mirë. Se do kere se kanë e shqipe. Uuu, chill, chill, chill. Po shkoj ka shpejt. Shpejt po shkoj ka. Whoop. Po du një drift me bo, që pa që po du një me drift. Drift mode që. Bro, for. Unë jam e po drifta me kerën e ri. Opa. Mos i mësho. Se po më prit. Bro, shumë i loj e mirë pasha zoti. Okej, okej, bol, bol. Bol shqipe. Dhe me thonë shqipet e mija, u sa timi. Do me thonë shqipet e mija, po du me përfundu videon. Inshallah shihemi videon tjetër. Besoj që shihemi inshallah, inshallah. Edhe pa më bërko, bye bye, ju dua shumë. Let's go, let's go.